Crazy. Këto video nuk crazy. Qëta dy kënë më konë në fund. Qësh? Ti kundra mi e ki më konë. S'nje, vasin qërish. Ti kundra mi e ki më konë në fund. Vua. Moje men. Ti në zuvje të sëndë, pa shtu ka më konë. Me buzë qeshje. Tu desh me e këto, apo ti që kjo? A ta pronë një matë bugëll? Ha? Po. Më nga pomen. E më rejtë pomen këna? Gre, më nga me dorin. Ha? Hajtë se aji e reklamon, aji shkon atë në firmë. A kështë minuti që vje ka që larkë? E di që te une s'ka besu kërkosh, sepse mu ma shumë kanë lënë vërsu, edhe une e di që vetja jeme, personalitit jam, gjdo branche, gjdo jam futbol, jam në pun, jam fakultet, gjithë mund jam konsistent. Jam rritë këta këta dalë. E qështu fillimi, kërta shuë njerët e të normal që t'ka lënë vërsu, që as kanë thonë për shumë, se besu, se ka besu kërkosh. Faktikisht, dush me besu ma shumë vetë vitën. Edhe, qëtu ja kom dollë lejt ashtë e i këtëzo. Në fundë këna më konë, viqë, unë e ti. Ma e menë, që ty në skinë. Nuk e dhjetë atë, Ljumbart. Qësh si konë... Ishe dhe java e fundë, mund me shiju, sa ma shumë. That's it. Qëto fotografije sot jënë kanë bu... Sa gëtë më kanë edhe... Ku dojnë Dominiku atë... E po është të kuaj Dominiku... Besit disa e... Kanë interesant shumë, kanë shumë surreal... Vidjet e ato pyqet e besit sot jënë kanë... Interesant... Besit gjithmonë e ka pos pyqet me thelp, me logik... E kam pos kontekst mirë... Azemi a futi që atë... Me shtin i gjyqën e vetë... Për që ato ka dole, ajse ka full palidhje. Shfar rukëtimi o konë, hej. Kurse më konë një teme maj lumëtër se që të Big Brother, qëto. Një teme, kurse më konë maj lumëtër. Qëtë sen që këmë përjetu këto. Alo. Si tira këshen ka te me, ati ku thamë me qështë plastikët, ku i lave të blerando për a krevetit, apo? Jo, te ledi kreveki për pora. Po, ani. Te ledi kreveti për pora. Te ledi kreveti për pora e të mija. Shka i bonë? Shka të gjone, shë më dresonë mu, unë i këqyë të mija. Unë e ngrita shpejtë su prejta. Më shëtë një ma shpejtë su me. Ejo, ejo. Naj, su kondi qysh. Unë e këm di që ka të më konë kater, ku menu më herët. Se këmë di që në atë katër të tina 500 gjysë finalistëve dhe pak ma herët, ka diri se këmë pri që delë ka qërët, ama këmë di që në atë katër të tina këmë atë fortit. Edhe kanë me bo një finale luft, këmë thonë, që nuk dhjetë. Edhe shtë të dërë. Shtë se këmë pri. Krejzi, tash për jim gjumit. E kanë autoritat jo. Përse që t'ashti nëllë.